Shqipëria 20-vjeçare është grumbulluar në kryeqytetin e Francës, Paris, për ndeshjen miqësore që do të zhvillojë me Katarin U20. Trajneri Ilir Biturku ka grumbulluar 18 lojtarë për këtë ndeshje që do të luhet ditën në mërkurë me datën 15 maj. Kuqezit janë grumbulluar në Paris, ku sot dhe nesër do të zhvillojnë dy seanca stërvitore përpara ndeshjes së mërkurës, e cila fillon në orën 18:00. Për këtë ndeshje miqësore do të vëzhgojë lojtarët e datëlindjes 99/2000, kryesisht a kampionatit shqiptar. Kjo për vetë faktin se jo të gjithë lojtarët që dëshirojnë të testojnë trajneri Biturku mund të vijnë për faktin se nuk është një datë zyrtare nga FIFA. Pjesë e kësaj liste janë edhe tre futbollistë Shkodran, pikërisht dy lojtarët e vllaznisë U19, Kristi Çarri dhe Elmir Lekaj, si dhe ai i Ajaxit, Medit Çoba. Po ashtu, edhe dy futbollistët që luajnë në Malt, Esli Sala dhe Ildi Gruda.